De Johan Bram zat in Koerse naar een interview naar Top Channel. En Bonnie Perstupje, ze had bij Koerse nog eens maar dat formalist een kruide de doos is. Maar nu was ze cifliste, werd per coalitie thuis met Mons, maar per orientie met ideologieke, strategieke, politieke de doos is. Cifliste, ze die koers, het zit in elkaar niveau, het is als kans is gaflet. Het is farolica, zat al bij Koerse in de Louise in de doos. Toen pas parachute, je weet niet, dat is kwetar, je weet van doosjes. Op vlas perspectief is het vergoed, dus het is goed, het is douche. Nog doe ik heel goed, dus de koers doet dat plus de kans is dat het schaflet. Ik hoop hem te... Po stvari, Albini është edhe deputet i Lëvizjes Vendosjes, dhe është andal kryesi i Lëvizjes Vendosjes. E dyta, diskutimin për koalicion dhe mundshme, atë sa çfarë mund ndodhë, për çka është e gatshme Lëvizja Vendosjes, nuk janë as, si të them kështu, vendimet të Albinit, as vendimet mia, po janë vendimet të një koliziumi, të një grupi njerëzish Lëvizjes Vendosjes, kryesisë Lëvizjes Vendosjes, të këshillit përgjithshëm madje, që kemi marrë vendim në mbledhjen e fundit këshillit përgjithshëm që Lëvizja Vendosjes do ta synojë arritjen e një marrëveshje, domethënë me partitë politike, subjekte të ndryshme, organizata të shoqërisë civile, që ta krijojmë një masë kritike ta quaj ashtu, kundër këtij pushteti aktual. Dhe kundër të dy subjekteve politike, ose krerve të subjekteve politike, të cilat e kanë kapur shtetin dhe po e ngulfasin edhe zhvillimin edhe demokracinë brenda vend. Dhe në këtë drejtim, mendoj që shpërfaqja e këtyre ideve natyrisht që nuk është e drejtë ekskluzive vetëm me kryetarin e Lëvizjes Vendosjes, po është e gjithë atyre personave që kanë një profil publik dhe të cilët flasin. Këtë bën me marrëveshje paraprake, që janë unison të gjitha deklarimet. Dhe në anën tjetër, natyrisht që Lëvizja Vendosjes nuk është lëvizje ose subjekt politik e cila organizohet në formë primitive rreth një njeriu. Po ka një demokraci të brendshme, edhe ka më shumë figura publike se sa një njeri. Dhe në të drejtim, unë jam shumë i lumtur që i bëj pjesë në një lëvizje e cila ka demokracinë kaq të zhvilluar dhe e cila ka bashkërendimin kaq të mirë, për shkak se është një lëvizje, një subjekt politik e cila është mbledhur rreth idesë jo rreth njerëzit. Gjë që nuk mund të them për subjekte të tjera politike në Republikën e Kosovës, fatkeqësisht.